Fabrikës së municionit në Jahës të Gjakovës po vlerësohet hapi rëndësishëm strategjik për vendin, me ndikim të drejt për drejt në fuqizimin e kapaciteteve të sigurisë dhe zhvillimin industrial. Kompleksi industrial i cili do të shtrihet në një hapësirë prej 19 hektarësh do të jetë i pari i këtij lloji në Kosovë për prodhimin e municionit dhe do të mbajë vulin e Republikës. Përveç furnizimit me municion për nevojat e brendshme të autoriteteve të sigurisë, fabrika pritet të ketë kapacitete prodhuese edhe për tregun ndërkombëtar, duke hapur mundësi për eksport dhe pozicionim të Kosovës në industrinë e mbrojtjes. Në fund të vitit të ardhshëm do të kemi plumbat e parë që do të prodhohen në Kosovë nga një fabrikë shtetërore e Republikës së Kosovës për nevoja të ushtrisë, policisë, por edhe për nevojat të eksportit. Njohës të sigurisë vlerësojnë se një nismë e tillë për ndërtimin e një fabrike të municionit është me rëndësi të madhe për Kosovën, por edhe më gjerë. Ky është një lajm mjaft i rëndësishëm, sepse prej importuesit Kosova do të konsiderohet si eksportues tashmë i municioneve, sepse do të përdoren ose do të prodhohen municione 5.56 mm dhe 7.62 mm, që unë mendoj që kërkesa do të jetë shumë e madhe, do të eksportosh aq shumë sa që nuk do të mund t'ja arrish, do me thonë, numrin e kërkesave që kërkohen nga partnerët strategjik, sepse edhe kjo fabrikë që po ndërtohet në partneritet plot me kompaninë turke, do me thonë MTE. Në këtë kontekst, në Institutin Oktopus thonë se funksionalizimi i fabrikës mund të realizohet në bashkëpunim edhe me mbështetjen e vendeve aleate të NATO-s. Në besoj që Kosova do të realizoj fabrikën e municionit dhe fabrikat e tjera, por këto do të bëhen me ndihmën e aleatëve të NATO-s, për shkak se janë meset e nevojshme dhe është edhe qëllimi që të shtrihet forca dhe të realizohet, të mbrohen pozicionet e cilat tashmë janë të NATO-s. Në këtë rast, Kryeministri në detyrë dhe Ministri në detyrë i mbrojtjes bën të ditur se fillimisht në këtë fabrikë pritet të prodhohet municioni kalibrave 5.56 dhe 7.62 mm, për të vazhduar më pastaj deri te prodhimi i dronëve. Në dhjetor të vitit 2024, qeveria e Kosovës e kishte nënshkruar marrëveshjen me prodhuesin shtetëror turk të industrisë së mbrojtjes për themelimin e një fabrike të municionit në Kosovë. Teksa forca e